i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka akuzuar qeverinë se ka vepruar me vonesë pasi situata kishte dalë nga kontrolli për shkak të përmbytjeve në fundjavë. Meta kërkoj që qeveria të shpallë gjendjen e fatkeqësisë natyrore dhe të dëmshpërblehen të gjithë banorët e prekur. Sipas tij, dëmet arrin në qindra miliona euro. I kaskadave tona nga qeveria, e cila duhet të dëmshpërblej qytetarët dhe banorët për dëmet e tyre. Kreu i Partisë së Lirisë u shpreh gjithashtu se drejtësia ndaj drejtuesve të sistemit energjetik duhet të reagojë menjëherë. Dhe ikosisht, është e domosdoshme që drejtësia të veprojë ndaj drejtuesve të sistemit energjetik për të gjitha aktet e tyre të rënda si korruptive që kanë çuar në këtë situatë të pakontrolluar.